Ju ri përshëndes edhe një herë të nderuar shikues, ritakohemi tashmë në edicionin e lajmeve, këto janë titujt kryesor të ditës. Ilir Meta kalon natën e parë në qeli, viziton avokati, pritet të dalë në gjykatë për të njohur me akuzat dhe masën e sigurisë. Arestimi Ilir Metës me forcë, ministri i Brendshëm Hoxha deklaron se ishte i pashmangshëm pasi kundërshtoi policinë. Kryediplomatja amerikane Nancy Van Horn takon ministrin Hoxha një ditë pas arestimit Ilir Metës. Drejtuesi i policisë Ilir Proda takon kreun e SPAK Altin Dumani. Në takimin mes tyre është rënë dakord që bashkëpunimi të ngrihet në një stad tjetër. Monika Kryemadhi deklaron se SPAK gënjen në akuzat ndaj saj. Unë dhe Ilir Meta e kemi arritur gjithçka vetë. Korrupsion për krahje e krimit, shitje e sekretit. Me këto akuza, GKKO lën në burg Çyrbjan e Mashën. Mos deklarimi i pagave Rama, bizneset po grabisin pensionistët, do të ndëshkohen. Ish presidenti Peruan dënohet me 20 vite burgi akuzuar për korrupsion dhe pastrim parash. Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta e kaloi natën në bllokun e sigurisë pas arrestimit të tij kundër të vetmit që takoi ishte avokati i tij. Procesi i rivlerësimit të masës së sigurisë do të zhvillohet në gjykatë ku pritet të vendoset nëse do të vazhdojë të qëndrojë në arrest me burg apo jo. Natën e kaluar kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta e kaloi në dhomat e bllokut të sigurisë në rrugën Minepeza. Pas procedurave në drejtorinë e policisë të Tiranës, Ilir Meta u dërgua drejt bllokut të sigurisë, një godim peskaçe ndërtuar pran paraburgimit 302 në rrugën Minepeza. Ajo shërben për të shoqëruarit e të gjitha komisariateve të Tiranës. Edhe mbrëmjen e së martës, Meta do ta kalojë sërish në bllokun e sigurisë deri kur të dalë në gjykatë për rivlerësimin e masës së sigurisë arrest me burg dhe më pas do të dërgohet në qelitë e paraburgimit. Sipas ligjit, i vetmi që ka të drejtë të takojë Metën është avokati i tij mbrojtës Genc Gjokutaj, i cili për herë të pare takoi kreun e Partisë së Lirisë tek bloku i sigurisë, mbrëmjen e së hënës rreth orës 19:15 minuta. Avokati Gjokutaj, mbrëmjen e së hënës shoqëroi nga djali i Ilir Metës Besari, i cili i dërgoi teatit ujë dhe ushqime. Por vetëm avokati Gjokutaj qëndroi me Metën për rreth një orë. Edhe këtë të martë Gjokutaj shkoi në qeli Metës për ta takuar. Ky është një takim rutinë. Me zotin Meta, ju bëjmë dije që mas edhe leximit të vendimit nuk flitet për asnjë provë. Qëllimi i izolimit të tij është politik. Zoti Meta është pjesë e opozitës e cila sot është në një sulm të padrejtë, jo juridik, politik, por nëpërmjet instrumentave të agjensive dispozitive dhe të drejtësisë. Zero prova. Zoti Meta për mediat ka një porosi, ju inkurajon që të pasioni me transparencë të gjithë të proces, edhe te atyre që SPAK-u thot, sepse qëllimi për cilin Zoti Meta është izoluar me tekstin që është shkruar në vendim, janë diametralisht kundër e nuk kanë të bëjnë me njëra tjetër. Pritet tani që gjykata të bëjë publike orën e seancës së rivlerësimit të masës së sigurisë për Ilir Metën. Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha sqaroi sot përse u ndërhyn me forcë në momentin e arrestimit të presidentit të Partisë së Lirisë Ilir Meta. Hoxha thotë se për shkak të refuzimit nga ana e Metës u bë i pashmangshëm përdorimi i forcës nga ana efektive të përfshirë në operacion, duke nënvizuar se policia e shtetit zbatoi vetëm detyrën. Një ditë pas arrestimit të ish presidentit të vendit dhe kreut të Partisë së Lirisë Ilir Meta, në zbatim të urdhrit të SPAK, ka reaguar ministri Brendshëm Ervin Hoxha, duke sqaruar pse u ndërhyme forcë nga efektivët e forcës operacionale. Ata fatkeqësisht u përballën me një subjekt që kundështoi forcërisht të nënshtrohej vendimit të gjykatës sapo mori djeni për të. Kjo është zanafila e ngjarjes dhe nga këtu fillon arsyetimi sipas protokollit që policia e shtetit ndjek në ekzekutimin e një vendimi ndalimi. Me këtë fakt lidhet edhe e gjithë shija, sigurisht jo e mirë, e skenës që u krijua. Ai sqaroi se nëse Ilir Meta nuk do të kishte kundërshtuar me dhunë ekzekutimin e vendimit, dinamika e ngjarjes nuk do të kishte prodhuar asgjë tjetër, përveç se kalimin e qetë të tij nga automjeti privat në automjetin e shoqërimit në polici. Sipas ministrit, për shkak të refuzimit nga ana e Metës, u bë i pashmangshëm shoqërimi me forcë. Kur policia e shtetit, jo në Shqipëri, por kudo në botë, merr një urdhër arresti, nuk ka në dispozicion shumë opsione, por vetëm një, të ndaloj personin e kërkuar dhe pik.
as mund të lajmëroj, as mund të aftoj dhe as mund të koordinoj me të vendin dhe orën e ndalimit. Të gjitha këto nuk janë thjesht të pamundura, por janë vepër penale që ndëshkohen me burg. Policia shtetit dje kreu detyrën dhe u detyrua ta kryente duke përdorur forcën. Përgjithsa sqarova më lart, duke ju referuar dinamikës së ngjarjes, jo dëshirës, se si do të kishte qenë më mirë të ndodhte apo të mos ndodhte. E ngarkuara me pune, Shteteve të Bashkuara të Amerikës Nancy Van Horn zhvilloi sot paradite një takim me ministrin e Brendshëm Ervin Hoxha. Takimi nuk ka zgjatur më shumë se 20 minuta. Nuk ka njoftim për përmbajtjen e takimit, por dihet që ai zhvillohet një ditë pas arrestimit të ish-presidentit të Republikës, aktualisht kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta me urdhër të SPAK. News 24 filmoi diplomaten amerikane Van Horn teksa hynte e dilte nga mjediset e Ministrisë së Brendshme. Arrestimi i Ilir Metës dihet në mesditë nga forcat operacionale me urdhër të SPAK. U shoqërua me polemika. Opozita i quajti rrëmbim politik, ndërsa policia deklaroi se ka zbatuar rregulloren. Diplomati amerikane të enjtën më 17 tetor 2024 takoi drejtuesin e SPAK-ut Altin Dumani. Sipas ambasadës amerikane, Van Horn vlersoi arritjet e SPAK-ut në ndjekjen e suksesshme të korrupsionit dhe krimit organizuar në nivelet më të larta. Jam live. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Ilir Proda, zhvilloi një takim me drejtuesin e strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar Altin Dumani. Sipas njoftimit zyrtar të policisë, Proda dhe Dumani diskutuan për thellimin e bashkëpunimit mes SPAK-ut dhe policisë së shtetit, për ngritjen e këtyre marrëdhënieve në një tjetër stad bashkëpunimi dhe besueshmëria mes palëve. Drejtuesi i policisë ka siguruar se policia e shtetit është angazhuar maksimalisht dhe vendosur për të bashkëpunuar ngushtësisht me agjencitë ligjzbatuese brenda dhe jashtë vendit dhe me policitë partnere në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Pas arrestimit, kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka reaguar nga qelia përmes një mesazhi në rrjetet sociale, pasi falenderon përzemërsisht të gjithë anëtarët e partisë së tij për mbështetjen e jashtëzakonshme që i kanë dhënë deri tani. Meta thotë se nga sot lufta e kësaj force nis në një faqe të re në përballjen pas një kompromis me atë që ai e quan narkoshteti instaluar brutalisht. Jam i bindur në fitoren e kauzave tona kombëtare dhe demokratike. Armiqtë e kombit ton dhe demokracisë do ungrije qeshura në buz, shkruan ish presidenti Republikës. Rëmbimi im sot në mënyrën më banditeske, vazhdon ai tregon paniku në regjimin diktatorial nga ballafaqimi me të vërtetat. Ju siguroj se pas njohjes me vendimin arrestimit tim, ndihem më i fortë se kur dhe besoj edhe shumë në pafajsin time të plot, thot Meta. Ndihem krenar që jam rrëmbyer dhunshëm nga anti-shqiptarët dhe shqipfolësit vetëm për patriotizmin tim dhe mbrojtjen e interesave kombëtare, mbyll mesazhin kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta. Ish deputeti i Partisë Socialiste Jurgis Qyrbja i arrestuar dy ditë më parë, ndërkohë u la në arrest me burg nga GKKO gjatë vlerësimit të masës së sigurisë. Ndaj tij rëndojnë disa akuza për përkrahje të autorit të krimit, dekonspirimi operacioneve të policisë, nxjerrje sekretit shtetëror, si dhe për korrupsion zgjedhor. Në arrest me burg u la dhe Ahmet Masha i arrestuar me Qyrbjan si bashkëpunëtor i tij në një pjesë të veprave penale. Gjykata e posaçme la në fuqi masën e sigurisë arrest me burg, kërkuar nga SPAK për ish deputetin socialist Jurgis Qyrbja, i akuzuar se ka dekonspiruar operacionet e policisë së Durrësit, ka përkrahur autor krimi, kryer në bashkëpunim, ka nxjerrë sekrete shtetërore, si dhe akuzohet për korrupsion zgjedhor. Trupa gjykuese e drejtuar nga Erjon Bani, la në arrest me burg edhe Ahmet Mashën, i ndaluar për të njëjtën dosje hetimore me Qyrbja, i cili gjithashtu akuzohet për nxjerrje të sekretit shtetëror dhe përkrahje të autorit të krimit. Hetimi ndaj Qyrbjas nisi pas barrjeve së bisedave në aplikacionet Sky e EncroChat, të sjella nga autoritetet franceze, ku rezultonte se ai komunikonte me eksponente të njohur të botës së krimit në Durrës, edhe gjatë kohës që ishte deputeti i Kuvendit të Shqipërisë. Sipas prokurorisë së posaçme, Qyrbja ka njoftuar disa kriminalë se ata ishin në kërkim ndërkombëtar, si dhe mendimin e Ahmet Mashës, ka dekonspiruar operacionet e policisë së Durrësit, e po ashtu ka shitur sekret shtetëror ndaj tyre në të paktën 7 raste. Mes personave që ka informuar Jurgis Qyrbja është edhe Altin Hajri, i shpallur në kërkim si i përfshi në zhduke në janë prengës në janar të 2020-ës. Gjatë hetimeve në 2023-in për një grup kriminal, SPAK ka evidentuar komunikimet në Sky mes Qyrbjes dhe të fortit të shijakut Hajri, të cilin e njoftonte për të gjitha operacionet që zhvilloheshin për arrestimin e tij.
Komunikimi në Sky Enkroçat ka mes Altin Hajrit dhe Ahmet Mashës, i njohur si Meçe. Në këmbim të mbrojtjes nga arestimi, Çyrbia e kërkonte të fortit të Shijakut ta ndihmonte me vota gjatë fushatës së zgjedhjeve parlamentare të vitit 2021 në qarkun e Durrësit, ku ai rezultoi treti më i votuar pas kryeministrit Edi Rama dhe ish-ministrit të Mjedisit Lefter Koka. Sipas prokurorisë së posaçme, Çyrbia ka ndërhyrë në agjencinë zbatuese për të bler vota gjatë 2021-shit. Ish deputeti socialist Jurgis Çyrbia u arrestua të dielën në Durrës, vetëm pak ditë pasi dorëzoi mandatin e deputetit. Ndaj tij SPA ka nisur një tjetër hetim për shpërdorim detyre, gjatë kohës që drejtonte hipotekën e Durrësit, pas një denoncimi të bërë disa muaj më parë nga Partia Demokratike. Duke e ndruar atmosferë, tani do të shkojmë në Strasburg, atje ku ndodhet kryetari i Bashkisë së Tiranës Arion Velia, i cili merr pjesë në samitin e kryebashkiakëve europian që zhvillohet në Strasburg. E ndjekim. Kolegji i Europës Tiranë, fakti që shumë prej kapitujve kanë marrë një rrugë të mbarë të implementimit, dhe fakti që qeveria Rama po insiston që ne të hyjmë sa më shpejt, mundësisht përpara 2030-s, me shok si Dario, të cilët kanë qenë fillimisht kryetar bashkisë qyteteve të rëndësishme, por tani janë avokatët tan në Strasburg, në Bruxelles dhe në gjithë vendimarrjet e Bashkimit Evropian, është një lajm i mirë për Shqipërinë. Kështu që në këtë takim të Eurocities, më vjen mirë që takoj kaq shumë miq Shqipërisë, edhe kur disa shqiptarë, një pakicë shumë e vogël, protestojnë kundër Shqipërisë që të avancojë Bashkimin Evropian, fati i madh është që Shqipëria është e rrethuar me shumë miq ndërkombëtar që duan që Shqipëria të shkojë përpara dhe duan që Shqipëria të bëhet sa më shpejt pjesë e familjes europiane. Sono molto felice di essere qui al Parlamento europeo a Strasburgo con l'amico Arion, sindaco di Tirana, con cui abbiamo portato avanti molti progetti insieme. Ora io sono membro del Parlamento europeo e uno dei miei obiettivi sarà quello di aiutare l'Albania nell'accelerazione del processo di ingresso nell'Unione europea. Noi dobbiamo portare stabilità, pace e progresso economico e sociale in tutta l'area di cui l'Albania è un punto di riferimento, perché è un porto sull'Adriatico, ma è anche un canale con i paesi dell'Est Europa. Dunque un paese cruciale che non può stare fuori dall'Unione Europea. L'impegno mio e dei miei colleghi italiani del Parlamento Europeo è sicuramente rivolto a rafforzare il processo di ingresso dello Stato albanese nell'Unione Europea per il progresso dei cittadini albanesi, degli italiani e di tutti gli europei. Ndoqëm zotin Velia, tani do të shkojmë në Partinë Demokratike për të ndjekur Floriana Garon. Përshëndetje. 5 vjet kanë kaluar nga tërmeti i 26 nëntorit 2019 dhe po afrojnë zgjedhjet e vitit 2025, por tenderet e rindërtimit në Bashkinë e Durrësit vijojnë. Kështu, më 16 shtator, Bashkia e Durrësit ka hapur tenderin me objekt riaftësim strukturor i palatit numër 15, rruga Abaz Çelkupa 15, rajoni 3, si pjesë e programit të rindërtimit. Tenderin me vlerë 800 milion lek e ka fituar Bashkimi i Kompanive Eurondërtimi 2000 SHPK dhe Everest SHPK dhe Shehu 2AB Construction SHPK. Si pas Open Data Albania, ky tender është me flamur të kush për munges konkurence. Pra, Eurondërtim, Everest dhe Shehu 2AB kanë qenë të paracaktuara se do të fitonin tenderin, si të vetmet kompani në garë. Por, nuk janë tenderat korruptiv dhe as vjedhja e fondeve publike objekti i kësaj deklarate. Në qindra raste, Departamenti Antikorrupsionit në Partinë Demokratike i ka denoncuar me detaje abuzimet qindra milionçe të kësaj bashkie në kuadër të procesit të rindërtimit. Pyetja është, a janë dhe apo përdoren fondet e rindërtimit si mjet shantazhi për qytetarët gjatë fushatave elektorale dhe para zgjedhjeve? Tenderi hapur 8 muaj para zgjedhjeve të vitit 2025 nga Bashkia Durrës, edhe pse kanë kaluar 5 vjet nga tërmeti, nuk dëshmon pa aftësi, por pa ngopsi dhe llogari të zyrtarëve të rilindjes për t'i përdorur fondet e rindërtimit për qëllime elektorale. Open Data Albania ka hulumtuar shpërndarjen e granteve individuale për programin e rindërtimit pas tërmetit në muajt e zakonshëm gjatë periudhës 2020-2023 dhe gjithashtu në muajt pjesë të fushatave zgjedhore.
nga granti i rindërtimit ishin parashikuar të përfitonin edhe familjet të dëmtuara nga tërmeti, por një javë para zgjedhjeve të vitit 2021, Bashkia e Durrësit ndryshoi strategji duke kaluar fondin e rindërtimit qytetarve në llogari bankare. Një përpjekje e qartë për të ndikuar tek qytetarët elektoralisht, pra një mënyrë e blerjes dhe manipulimit të votës. Bashkia Durrës transferoi në prill të 2021-shit mbi 792 milion lek grante individuale për rikonstruksione të lehta në banesa, duke shkelur kështu kodin zgjedhor. Edhe pse është tërhequr shuma fantastike e 267.8 milion eurove nga fondi i rindërtimit, jo pak qytetarë të Durrësit në vend të çelësit të shtëpisë kanë marrë çelësat e kashtës. Në këto sorollatje të gjatë, herë me bonus qiraje dhe herë pa të, herë në hotele dhe herë në shtëpi me qira, një pjesë e tyre që kanë humbur shtëpit në tërmetin e para 5 viteve, u ka mbetur shpresa e fundit tek zgjedhjet e pranverës së ardhshme. Fondi i lëvruar në shtator për firmat e preferuara të kryebashkiake socialiste ka si qëllim që banorve të rrugës Abaz Çelkupa t'ju jepet çelësi, por t'ju kërkohet vota. Për Edi Ramën dhe Mirjana Sakon, fatkeqësia 2019-s ka qenë një rast për të shpërblyer financiarisht bandat e Durrësit që i ndihmuan gjatë zgjedhjeve dhe për të përdorur rindërtimin dhe fondet e tij për të bler dhe rrëmbyer votat e të mbeturve pas treh. Hezitimi apo plani i SPAK për të mos hetuar miliona euro të fondeve të rindërtimit në Durrës dhe në të gjithë Shqipërinë është një tjetër favor që i bëhet qeverisë korruptuar të Ramës dhe një lëshim për kriminalizimin e vendit. Faleminderit. Kjo ishte deklarata Floriana Garës, do të bëjmë një shkëputje publicitare, kthehemi sërish pas pak. Rikthehemi e cementojmë të tjera zhvillime. Kryeministri Edi Rama ka bërë thirrje për transparencë në deklarimin e pagave nga biznese, duke paralajmëruar masa të rënda për ata që shkelin këtë detyrim. Ai theksoi se ndodhemi përballë një problemi të madh me nën deklarimin e pagave që ka pasoja të rënda për pensionistët. Thirrja ime është, ju lutem, të gjithë kompanive të deklarojnë pagat reale dhe të mos luajnë me zjarrin në këtë punë. Në mesazhin drejtuar sipërmarrjeve për skemën e sigurimeve shoqërore, kryeministri Edi Rama paralajmëroi se për të gjitha bizneset që nuk deklarojnë pagën reale, do të merren masa të rënda administrative, të cilat mund të shkojnë deri në atë penale. Një problem shumë i madh që ne jemi shumë vendosur që ta adresojmë dhe të mos presim përmirësimin gradual, por të kërkojmë një përmirësim të shpejtë. Me një adresim të shpejt. Por që dëshirojmë dhe besojmë që kompanit nuk do tjetë nevoja të vijen në presionin e masave të rënda administrative dhe me gjas dhe penale. Kreu i qeverisë bëri të ditur se shumë shpejt edhe bizneset do të kontrollohen me inteligjencë artificiale dhe nuk do të ketë më inspektor në dyert e bizneseve. Në shumë shpejt do shikoni që truket me fiskalizimin nuk do funksionojnë më. Sepse ka dalë inteligjenca artificiale. Ky syri inteligjencës artificiale që është duke u futur në këtë në mes ton, do të na ndihmojë për dy gjëra. E para për të kuptuar kush gënjen. Dhe e dyta do të na ndihmojë edhe për një gjë tjetër, që bizneset që janë në drejtën e tyre dhe që janë shëmbull në zbatimin e ligjit, se kemi plot nga këto. Ato nuk do kenë më, nuk do shofin më asnjë inspektor në jetën e tyre nderë. Qeveria ka nisur një fushat informuese për reformën e pensioneve. Si pas kryeministrit Edi Rama, fondit të pensioneve i mungojnë aktualisht 500 milion euro, si pasoje në deklarimit të pagave.
Drejtori i përgjithshëm i tatimeve Ilir Binaj prezantoi ish prokurorin e krimeve të rënda Anton Martini në pozicionin e drejtorit të ri të hetimit tatimor. Me një vendim të diskutueshëm, Anton Martini u shkarkua si prokuror nga shkalla e dytë e vettingut, pasi kishte kaluar me sukses shkallën e parë. Ndërkohë, drejtori i përgjithshëm i tatimeve Ilir Binaj deklaroi se fal përvojës dhe reputacionit në fushën e drejtësisë, Martini do të udhëheqë një nga strukturat më të rëndësishme në përpjekjen e administratës tatimore kundër evazionit fiskal. Duesit e birës vëndase do të shfrytëzoj rrugën ligjore në gjukatën e Strasburgut për të shfuqizuar ligjin e ri që dyfishoj akcizën e kësaj bire duke argumentuar se rritja e akcizës po dëmton prodhimin vëndas dhe favorizon importin. Ky hap vjen pas vendimit të gjukatës kushtetuese që e la në fuqi ligjin e ri për akcizën. Pas rrëzimit të padisë së tyre nga gjykata kushtetuese, prodhuesit e birës pritet i drejtojnë gjykatës së Strasburgut për shfuqizimin e ligjit të akcizës. Gjykata kushtetuese shqyrtoi padinë e shoqatës së prodhuesve dhe tregtuesve të pijeve alkolike dhe në 16 korrik vendosi të mbajë në fuqi ligjin e ri për akcizat, i cili unifikoi që nga 1 janari 2023 akcizën për birat. Përfaqësuesit ligjor të shoqatës së prodhuesve dhe tregtuesve të birave thonë se nëse me paketën e re fiskale nuk reflektohen ndryshime tek niveli akcizës, do t'i drejtohen me padi gjykatës së të drejtave të njeriut në Strasburg. Sipas prodhuesve të birës, pas vendimarrjes për dyfishimin e akcizës dhe mosmarrjen parasysh të direktivës europiane nga një vend që kërkon të antarësohet në BE për aplikim të tarifës së reduktuar të prodhuesve të vegjel, ata po përballen me rënje të prodhimit vendas si dhe rritjen e peshës së birës importit deri në masën 60%. Për pasoj, birat e importit vjojnë të zgjerojnë terenin në tregun shqiptar. Si pas të dhënave, për 7 mujorin e partë vitit 2024, pesha e birës importit në tregun shqiptar ka arritur në 60%, nga 22% që ishte në vitin 2016. Për muajt janar korik 2023, birat e importit zinin 59% të tregut dhe 21% e produkteve erdhen nga importi. Një zëri prodhuesit vendas kanë paralajmëruar disa herë se dyfishimi akcizës jo vetëm do të rriste peshën e birës importit në treg, por do të çonte drejt falimentimit industrinë vendase dhe gjykata e Strasburgut është një mundësi që ata të provojnë se kërkesa e tyre është e drejtë. Dy automjete përfunduan në ambientet e brendshme të një lokali në një fshat të Lushnjës pas një përplasje të fortë. Shkaku bë humbja e kontrollit nga drejtuesi i një prej automjeteve, i cili përplasi një makinë të parkuar përpara lokalit duke e marrë përpara. Shoferi pësoi lëndime të shumta, ndërsa dëmet e shkaktuara në lokal janë të konsiderueshme. Këto janë pamjet e shkatrimit të një lokali në fshatin Pluk të Lushnjës, pasi një automjet mori përpara një makinë të parkuar dhe të dy përfunduan brenda lokalit. Aksidenti ndodhi mes natën e së hënës ku drejtuesi një automjeti tip Volkswagen humbi kontrollin duke u përplasur fillimisht me një makinë të parkuar para lokalit. Si pasojë goditjes së fortë, të dyja mjetet përfunduan në ambientin e brendshëm të lokalit, duke shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale. Për rrethoj, drejtuesi i automjetit mbeti i plagosur rënë dhe u dërgua me urgjencë në spitalin e Lushnjës, ndërsa pronarja e lokalit rrëfen çastet e tmerrit. E kishin mbyllur lokalin kur ka ndodhur aksidenti? Mbyllur. Zhurmë pa parë. Katastrofë. Unë ngrita dhe të thisha ç'a është, kur hapa kamra që është me kamra, kur hapa kamra qiko, ç'a të shifje, një tymi papar mirë që s'ra në i zjarë, se do ishte berhataja, do ishte djegur tërë dynjarë. Policia sekuestroi kamerat e sigurisë të këtij biznesi, si dhe vijon hetimet për zbardhjen e plotë të rrethanave të aksidentit. Një 41 vjeçare ndroi jetë në qytetin e Burrelit pasi banesa e saj u përfshi nga flakët. Zjarri ra në një godinë dy katësh pranë gjykatës së Burrelit ku 41 vjeçaria jetonte së bashku me nënën e saj. 41 vjeçaria mundi të nxjerrë në kohë nga banesa nënën e moshuar ndërsa vet ndroi jetë si pasoj e asfiksisë. Zjarfiksit e Burrelit shuajtën flakët ndërsa një grup hetimor po punon për zbardhjen e shkaqeve të rënjes së zjarrit. Në fshatin Gramsh të Lezhës, një magazin me lëndë ushqimore për baktit u përfshi nga flakët duke u shkrëmbuar tërsisht. Si pasoj e erës së fortë, zjarri rrezikoi banesat përreth, por zjarfiksit arritën të izolojnë flakët në kohë.
Një magazin me lëndë ushqimore për bagëti u përfshin nga flakët në fshatin Gramsh të Lezhës, duke u djegur plotësisht. Flakët u përhapën me shpejtësi si pasojë e erës së fortë, ndikuar edhe nga lënda e that ushqimore. Pronari i magazinës, Pashuk Vasa, tha se dëmi i shkaktuar është i konsiderueshëm, por e rëndësishme është që zjarri nuk u përhap në banesat përreth. Kam qenë në punë dhe moj nusja në telefon, tha, por gjenë shpive se ka fillu mu dijek, tha, të ndalë tymi, dhe me thanë të veni barit, aty në genë rrës 1200 denga. Bar, kanë qenë dru zjarit, mjetë e shpijet, mjetë e loj-loj, si shpa një shpi, si shpi robit. E njëftu zjarë fiksja, pjenë delë gjithë, kanë fillu fikin me zorë, rujtë, me këto gjana, po për masa e malë, mori se pata frikë, ma te për banesa, se thashtë të tjere të lëbanë, pra për banesa, të janë një si ma, kanë ma peshë. Zjarëfikësit e Lezhës punuan për disa orë me radhë për izolimin e flakëve, duke mbajtur në monitorim vatrat e zjarë që të mos aktivizoheshin. Pensionistët e Beratit ankohen për rritjen e papërfillshme të pensionit nga indeksimi i fundit me mas 4.1%. Të zhgënjur, pensionistët shprehen se pensioni nuk u mjafton për të përballuar kostot e shtuara të jetesës, ndërsa çmimet e produkteve të shportës janë gjithnjë në rritje. Indeksimi i pensioneve në masën 4.1% nga ana e qeverisë dhe që ka nisur zbatimin rreth një muaj më parë, për pensionistët e Beratit është qesharak pasi vlera e rritjes së tij shumë e ulët. Pensionistët thonë se rritja është e papërfillshme krahasuar me kostot e larta të jetesës. Ai ka rritë ilaçet më mbar. Ai dha me dorën e majtë, po na i merr me dorën e djathtë, po na zhvat. Vetëm ata do ndrojnë, fëmijët e atyre do ndrojnë, ne të tjerë të ikim pensionizat që rrim ne këtu. As kafe pim dot e s'ta del. Do marrim farmakun ilaçet, se ai nuk i ngurson me ca ilaçe. Që na vajni 6000 lekë. 2000 lekë vetë an ditë. Për tur, për tur. Pensioni si individ nuk ja del dot. Kjo rritje pensionit për grup moshën tonë, gjysë pa shkollë në farmaci. Të moshuarit shprehen se përballojnë gjithçka falë ndihmës ekonomike të dhënë nga fëmijët e tyre. Në të kundërt, pensioni nuk u del as për të siguruar ilaçet e detyrueshme mujore. Të zhgënjur, pensionistët shprehen se pensioni nuk mjafton për të përballuar kostot e shtuara të jetesës, ndërsa çmimet e produkteve të shportës janë gjithnjë në rritje. Ulja e çmimit të shitjes së qumshtit ka vënë në vështirësi blegtorët e fshatrave të Maliqit. Blegtorët pohojnë se qumshti i lopës kërkohet nga punonjësit me 50 deri 55 lek për litër, ndërsa i drejtojnë apel Ministrisë së Bujqësisë të ndërhy për balancimin e çmimit. Blegtorët e Maliqit po përballen sërisht me uljen e çmimit të qumshtit. Aktualisht, 1 litër qumësht lope kërkohet nga përpunuesit nga 50 deri në 55 lek. Rënje ka psuar edhe qumshti i Deles, që po shitet me 100 lek për litër, ndërsa një vit më parë shkonte deri në 140 lek për litër. Reduktimi kullotave nga njëra anë, por edhe çmimet e shtrenjta për të siguruar vetë bazën ushqimore për blegtorin nga ana tjetër, vënë vështirësi blegtorët e kësaj zone. Kemi tre lop, qumshi na ikën me 520 leka. Kostua shumë dobët. Një gjysmë kilo ujë, më thënë, është 500 leka. Trektarët e mëjnë që i marrin, më thënë, këtanë, më thënë, na julin shmimet. Shtetë dhe ty, më thënë, të na ndimojnë në këtë mes. Por nuk i mbulon shpenzimet që a lopa, se është ngritur, thashtë, korja, kosritja e barit është ngritur. Sa grumbullojsh me makineri, tëra, edhe pa të bësh llogari, del me umbje. Blegtorët thonë se ky sektor nuk gjen mbështetje, sidomos kur bëhet fjalë për blegtorët e vegjël që nuk marrin as subvencione. Në sa mbështetjen, neve nuk mbështetem. Ja, ai ka stalla të mëdha atje. Atë mbështetin, bajmë dot veten tonë, lere të mbajmë familjen. Ne zbrajmë dot borxhet. Një kuintal qumësh, ça ta bën? Si janë 10 kile, 15 kile, po e babovitave. E do detyrohen, ta jap. Ta shes. Ose jo, pastaj. Ti shesim, ti prishim, baktin. Ajo që vihet re është se ulja e çmimit të qumshtit nuk ka reflektuar në tregun e bulmetit për konsumatorët, pasi çmimet në shumë produkte mbeten të pandryshuara.
Labinot Mali i Elbasanit është një nga zonat kryesore të Shqipërisë për prodhimin e gështenjave, me një prodhim mesatar prej 400 deri 500 tonë në vit. Gështenjat e Labinot Malit eksportohen kryesisht drejt Italisë dhe vendeve të tjera të Bashkimit Evropian, duke kontribuar ndjeshëm në ekonominë lokale. Labinot Mali i Elbasanit është një ndër zonat kryesore të Shqipërisë për prodhimin e gështenjave, duke eksportuar qindra tonelata në vendet e Bashkimit Evropian. Kjo zonë përfshin fshatrat Labinot Mal, Gurizi, Seric, Lamol dhe të tjera të cilat kanë mbi 95.000 drur frutor të gështenjës që mbulojnë një sipërfaqe prej 300 hektarësh. Megjithse procesi mbledhjes së gështenjave është i vështirë, banorët arrin të shesin prodhimin në kohë rekord për shkak të kërkesës së lartë. Ne jemi shumë konkurrent dhe është gjë më e mirë që jemi konkurrent shumë, që ngrihet çmimi për këta, nuk e ulet çmimi. Gështeja që është bio që pas përkatje pas lloj gjëra fare. Dhe Italia dhe kushtu, është shumë cilësore, është bio, kërë në lafës, malë që finë marim e këtu, Italia të rejë shumë, kemi pas sukses edhe për këta dhe për ne. Shqipëria renditet e nënta në bot për eksportin e gështenjave duke zënë 1% të tregut ndërkombëtar. Ndrojmë sërish tem, një sot punimet në qytetin rus të Kazan, samiti 16 i grupimit jo formal tregtar BRICS. Putin synon që përmes këtij samiti i dërgoj një mesazh perëndimit se Rusia nuk është e izoluar. Presidenti serb Vučić deklaroi se nuk do të marrë pjesë në samitin e këtij viti, por do të dërgoj 4 ministratje. Presidenti Vladimir Putin mirëpret sot në qytetin rus të Kazan samitin e 16 të grupit jo formal tregtar të BRICS, përmes së cilit Moska synon të dërgojë një mesazh perëndimit se Rusia nuk është e izoluar në skenën ndërkombëtare. Putin e paraqet këtë grup si kundërpesh të grupeve perëndimore në fushën e politikës dhe tregtisë, i cili është rritur së fundmi në BRICS Plus dhe përfshin Egjiptin, Etiopin, Iranin, Emiratet e Bashkuara Arabe, si dhe vendet që e kanë themeluar atë, Brazilin, Rusin, Indin, Kinën dhe Afrikën e Jugut. Në samitin e këtij viti mund të shtrohet rruga edhe për zgjerim të mëtejshëm. Putin ka ftuar 10 vende të tjera për t'ju bashkuar iniciativës dhe disa të tjerë kanë aplikuar ose po e shqyrtojnë pjesëmarrjen, përfshirë Azerbajxhanin, Bielorusin, Turqin dhe Mongolin. Shefi Kremlini do të zhvilloj takime dypalëshe me disa krerë shtetësh në Kazan, përfshirë liderin kinez Xi Jinping. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka thënë të hënën se nuk do të marrë pjesë në samitin e këtij viti, pasi planifikon të presë një takim në Beograd, kryeministrin e Polonisë Donald Tusk. Do të dërgojmë një delegacion që do të përfshi 4 ministra dhe zëvendës kryeministrin Aleksandar Vulin. Grupimi BRICS synon të bashkojë shtetet më të rëndësishme në zhvillim si alternativë ndaj forcës ekonomike dhe politike të rajoneve të pasura, siç është Amerika e Veriut apo dhe Europa Perëndimore. Një sër raketash të Hezbollahut u lëshuan nga territori i Libanit drejt Izraelit, por nuk goditën asnjë shënjes. Tërsulmet vijnë teksa në Izrael mbriti sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken. Shubaja po tenton të rinis bisedimet për armpushim në Gaza. Hezbollah u lëshoi një breshëri raketash në Izraelin qendror duke nxitur lëshimin e sirenave paralajmëruese për sulme ajrore në shumicën e pjesëve të banuara në Izrael. Megjithatë, sulmet e këtij grupimi militant duket se nuk shkaktuan dëma apo viktima. Pespreda u lëshuan nga Libani drejt Izraelit, shumica e tyre u penguan nga sistemet e mbrojtjes ajrore të Izraelit, ndërkaq një raketë ra në një hapësirë të pabanuar. Në të njëjtën kohë, rreth 15 preda u lëshuan nga Libani drejt veriut të Izraelit. Sulmet raketore vinë në kohën kur Izraeli ka intensifikuar sulmet e tij në Liban, duke shënjestruar institucionet financiare që udhëhiqen nga Hezbollah. Dhe teksa Shbaja po tenton të rinis bisedimet për armpushim në Gaz pas vrasjes së Yahya Sinwarit, udhëhesit të Hamasit. Sekretari Amerikan i shtetit Antony Blinken mbërriti mëngjesin e kësaj të marte në Izrael në vizitën e tij të 11 në rajon që kur ka nisur lufta mes Izraelit dhe Hamasit. Ndërkohë, palestinezët u vanë duke u larguar nga shtëpitë e tyre në Beit Lahia të Gazës, ndërsa operacioni ushtarak izraelit vazhdon në veri.
Ish presidenti i Perus, Alejandro Toledo, u dënua me 20 vjet burgim në akuzën e korupcionit dhe pastrimit të parave. Prokurorët thonë se ai mori 35 milion dollar rushfet nga një kompani ndërtimi braziliane, së cilës u dha një kontrat për të ndërtuar një rrugë në Perun jugore. Toledo, 78 vjeç, i ka mohuar akuzat. Një gjykat në Peru dënoi ish presidentin Alejandro Toledo me 20 vjet e 6 muaj burg për korrupsion dhe pastrim parash. Prokurorët thonë se ai mori 35 milion dollar rushfet nga një kompani ndërtimi braziliane, së cilës i u dha një kontrat për të ndërtuar një rrugë në Perun jugore. Toledo, 78 vjeç, ishte në detyrë mes viteve 2001 dhe 2006. Ai u arrestua 5 vjet më parë në Kaliforni, ku kishte jetuar dhe punuar për shumë vite, dhe u ekstradua në Peru vitin e kaluar. Kompania braziliane Odebrecht pranoi se kishte paguar miliona dollarë rushfet për zyrtar në të gjithë Amerikën Latine dhe Shtetet e Bashkuara për të siguruar kontrata qeveritare. Gjukatësia Ines Rojas tha se peruanot i kishin besuar Toledo si presidentin e tyre. A ishte ngarkuar me menaxhimin e financave publike dhe përgjegjes për mbrojtjen dhe sigurimin e përdorimit të sakt të burimeve. Në vend të kësaj, a i kishte mashtruar shtetin. Ish presidenti Toledo i ka mohuar akuzat ndaj tij, madje shpeshherë u shfaq duke qeshur teksa përballej me dënimin. Në vitin 2019, një tjetër ish president peruan, Alan Garcia, qelloi veten kur policia mbërriti në shtëpinë e tij për ta arrestuar mbi akuzat për rushfet që përfshinte kompaninë Odebrecht, i cili që atëherë ka ndryshuar emrin në Novonor. Dy ish president të tjerë peruan, Pedro Pablo Kuczynski dhe Olanda Humala, pohetohen gjithashtu në çështjen e Odebrecht. Komedia Gruaja e Burrit Tim me regji të Kiço Londos është faqur në Gjirokastër. Jemi rikthyer kështu me zhvillimet nga vendi. Aktorët dhe regjizori tregojnë entuziazm për mikpritjen nga publiku. Gjirokastra mirëpriti gjatë fundjavës komedin Gruaja e Burrit Tim, një vepër autorit të njohur Ray Cooney, e cila u vënë në skenë nga trupa e teatrit Shëtitës Çajupi. E ndërtuar mbi një lojë keq kuptimesh dhe gënjeshtrash, ajo sjell jetën e dy fish të një shoferi taksie dhe raportet e tij me dy gra. Salla ishte për të dyja netët ishte plot. Kjo na motivon dhe ne si aktor që t'japi maksimumin ton. Në Gjirokastër është një nga teatrot më të që na ka pritur më mirë nga të gjitha për mua, domethënë për mendimin tim. Kemi shijuar shumë bashkë me grupin, ka qenë një fundjavë shumë ndryshme, njerëzit këtu na kanë pritur shumë mirë. Një komedi e stilit britanik, por me një tematik të kullëgjendur, shfaqja gjendet në skenë me regjinë e Kiço Londos. Dy ditë shumë të këndshme për teatrin Shëtitës Çajupi në Gjirokastër, po largohemi me mikpritje në të gjitha drejtimet, në mikpritjen e spektatorit, më së pari që është më rëndësishme, mikpritja e teatrit. Komedia Gruaja e Burrit Tim shënoi fillimin e sezonit artistik në teatrin e Gjirokastrës, duke tërhequr vëmendjen e ardhshësve lokal dhe duke gjallëruar jetën kulturore të qytetit. Makina pa drejtues u prezantua në Pekin në konferencën botërore të automjeteve inteligjente 2024. Makina mund të përdoret në të ardhmen edhe si një dhomë lëvizëse për të zhvilluar takime. Ka nisur në Pekin pak ditë më parë konferenca botërore e automjeteve inteligjente 2024, gjatë së cilës janë organizuar një serë aktivitetesh për të promovuar zhvillimin e koordinuar të automjeteve inteligjente dhe fushave të ngjashme. Ekspozita shfaqi një makinë me koncept intrigues që maniti të pranishmit. Kjo makinë pa drejtues është e aftë e cvet bazuar në një hartë dhe sinjalistikën rrugore. Pjesa e brendshme e makinës nuk përmban timon apo pult, duke ofruar hapësirë të mjaftueshme për pasagjerët. Për më tepër, kjo makinë mund të përdoret në të ardhmen edhe si një dhomë lëvizshme për të zhvilluar takime, duke shfrytëzuar maksimalisht kohën e udhëtimit. Do të ndjekim tani së bashku prononcimin e antarit të kryesisë së Partisë Demokratike Muçollari për gazetarët. Ndjekim. Shëndetje.
Si pas rjetit Bazelit, këtë të djelë, më 27 tetor, do të rikthehen në portin e Durrësit 102 kontenjeret me mbetje të dyshuara të rrezikshme të ngarkuara aty më 4 korik. Rjeti Bazelit, organizata më e specializuara për mbetje të rrezikshme e toksike, dha alarmin e para se këto ngarkesa ishin të dyshuara të rrezikshme dhe se trafiku i tyre ishte i paligjshëm. Pas kësaj, vendi ku do të mbërinin, Tajlanda, refuzoi të mbante ngarkesat nga Shqipëria dhe anijet u kthyen mbrapsht. Në këto 3 muaj, qeveria, ministra përgjegjës dhe vetë kryeministri kanë mohuar çdo përgjegjësi, kanë fajsuar operatorin privat, që në fakt ata vetë e kanë licencuar, kanë fajsuar opozitën dhe kanë thënë se mbetjet nuk janë të rrezikshme. Por, e vërteta po vjen bashkë me anijet. Këtu nis një tjetër problem edhe më i madh. Të gjithë dyshojnë se qeveria nuk do të bëjë transparencë, nuk do të bëjë testimin sipas standardeve dhe do të bëjë gjithçka për të manipuluar rastin dhe për të fshehur realitetin. Ndaj dhe rjeti Bazelit insiston sërish që ky proces të mos lihet në dorë të qeverisë, por të bëhet në praninë e tyre të eksperteve, të shoqërisë civile dhe në sytë e publikut. Partia Demokratike prej ditës së parë këtë ka kërkuar transparencë, llogaridhënie dhe të mbahet përgjegjësi mbi këtë afer. Ne e di mirë se Edi Rama ka luajtur e do luaj çdo gur që ka në dorë që të mos dalë i përfshirë në trafik ilegal të lëndëve të rrezikshme apo toksike. Ne do të dëshironim shumë që kjo të mos ishte vërtet. Do donim që ato anije të mos kishin mbetje që rrezikonin jetin, shëndetin dhe mjedisin tonë. Por të dhëngat e deritanishme dhe mënyra se si janë sjellë ministrat përgjegjës, përfshirë dhe kryeministrin, të bëjnë të mendosh se ky krim ka ndodhur. Zbardhja e kësaj ngjarje është e një rëndësie themelore. Partia Demokratike u bën thirrje organizatave si Rjetit Bazelit, gazetarve dhe mediave të jenë të pranishëm. Procedura të kryhet me 3 kontenjere të vulosur dhe të pahapur, dhe si dhe në 3 laboratore të ndryshëm. Të mësojmë të vërtetën e mbetjeve të rrezikshme. Të mos lejojmë Edi Ramën të fshehë këtë aferë dhe të mos luajmë me jetën e shëndetit të njerëzve thjesht për të mbrojtur karigën dhe pushtetin e tij. Të jemi gjithë aty dhe të mos lejojmë qeverinë të bëjë trafik të së vërtetës mbi trafikun e mbetjeve të rrezikshme. Ju faleminderit. Ky ishte paralajmërimi që vjen nga antari i kryesisë Partisë Demokratike Muçollari, ndërkohë do të bëjmë një shkëputje publicitare, kthehemi pas pak në hapësirën e të ftuarit të ditës.